Naftëtarët e rafinerisë së Ballqit kanë marrë pagën e fundit një vit pas marrëveshjes mes tyre dhe qeverisë për të ndërprerë grevën e urisë. Në të parashikoi që naftëtarët të merrnin një pagë prej 40.000 lekësh bashkë me sigurimet shoqërore, por ata nuk e dinë se çfarë do të ndodhë pas 31 tetorit, kur mbaron edhe afati i marrëveshjes në cilën u angazhua vetë kryeministri Edi Rama. Sot janë këtu hallëxhindja, naftëtarët janë punëtorë që kanë 1.8 që kanë janë shkolluar, kanë investuar në këtë rafineri mundi dhe djersën e tyre dhe sot janë rrugë madhe, janë pa bukë, pa zgjidhje. Po plaka këtu në këtu zi, këtu e lidhë jetën tonë. A shi si ka mundësi të vi pa shlyonje, pa berë, kemi këto gjyqet, e pa bukë. Tek se rafineria ndodhet në sekuestro, naftëtarët e Ballqit deklarojnë se në mënyrë të çuditshme dhe antiligjore kompani të ndryshme po marrin produkte nga uzina. Këtu po na vinë në rrotull disa njerëz tinzar, të cilët në mënyrën e heshtje të fshehur vinë për të marrë produktet që janë këtu brenda. Kush janë? Akoma to nuk i dim, sepse sa vimë ne këtu, ata ikin me njëherë largohen në drejtim të paditur. Teksa shpresojnë për një marrëveshje, naftëtarët kërkojnë që uzina të hapet. Jo, ne presim vetëm rivendje në punë të rafinerisë. Ne presim sot vendimin e kryeministrit dhe premtimin që ka bërë ai si në fushat elektorale. Ne nuk të hiqemi nga qendresa jonë për të përfituar ato që na takojnë. Kryeministri Edi Rama tha se qeveria e tij do të bisedojë me kompani të tjera që duan ta marrin rafinerinë e naftës, por deri më tani nuk është publikuar arritja e asnjë marrëveshjeje.